Do të diskutojmë në studio për politikën dhe jo vetëm me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Luan Baçi. Zoti Baçi, shumë faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi për mua, faleminderit juve. Fillimisht, meqense transmetuam dhe lajmin, keni një koment për dy gazetarët? Zoti Berisha kishte një konferencë për mediat më herët, për zotin Artan Hoxha pati një akuzë të rëndë, e cilësoi si pjesë të grupit Bajri, nga ana tjetër Elton Qyrën e quajti një hero të fjalës së lirë. Juve çfarë ka bërë përshtypje nga gjithë kjo situatë? Ka qardhin që ka dhe gazetar që bien në kthetrat e krimit të organizuar apo korrupsionit. Normal shpreh ka qardhin ashtu siç ka dhe politikan që bien në këto kthetra. Për rastin konkret pak çuditshëm më duket dhe mua personalisht, për arsye se janë dy gazetarë me format të ndryshëm nga njëri tjetri, ndërsa zoti Hyno ka qenë i atakuar dhe herë të tjera nga SPAK-u për arsye në nxjerrjes sekretit hetimor, ose mos tregimin e burimit të informacionit që ka bërë publik. Këtu është një sjellje e një gazetari kurajoz, do ta quaja, që ka bërë me dije publikun për problematika nga më të ndryshmet dhe ka të drejtën e profesionit që ai ka si gazetar për mos të dekonspiruar burimin e informacionit që nga i ka marrë. Parë në të këndë vështrim, mendoj se duke si kur kanë një farë tendence ndaj gazetarit Hyno, ndërsa zoti Hoxha, çuditshëm fakti i tij në fakt se ka qenë një nga gazetarët që ka qenë i përhershëm në shumë studio televizive dhe ka pat një informacion të pa imagjinueshëm, do ta quaja, për mënyrën se si i shtronte ato për të gjitha grupet kriminale. Kjo të lë një shije të hidhur për mënyrën se si ka marrë këto informacione, çfarë kontaktesh ka pasur me to, si ka arritur të siguroj informacione të tilla që shpeshherë nuk i kanë pasur as organet ligjzbatuese. Parë në këtë këndvështrim lë dyshime të forta për lidhje me këto banda derisa ka një informacion të tillë. Gjithsesi, të gjitha ngjelen në kuadrin e dyshimeve dhe të diskutimeve, të lëmë kohës dhe drejtësisë se si do të vendosi dhe çfarë do të nxjerrin në pa për të dy këta gazetarë. Mirë, do të presim edhe komunikatën zyrtare të SPAK-ut për të mos thënë apo dhe një detaje që mund t'jenë të pasakta, folëm në kuadrin e dyshime, por zoti Baçi, le të kalojmë tek politika. Do të keni një protest ditën e nesërme, të njoftuar ndoshtë edhe në mënyrë disi të papritur nga zoti Berisha, cilat janë pritshmërit për nesër? Do të jetë një formë tubimi apo do të jetë, apo themi, diçka e ngjashme protest në fundit? Nuk është protest në kuptimin e mirëfillt të fjalës, është një vazhdim i mosbindjes civile, një vazhdim i aksionit opozitar të Partisë Demokratike. Ne nuk e kemi ndërprerë aksionin opozitar, nuk kemi ndërprerë format e mosbindjes civile, atë që ka thënë kryetari i Partisë Demokratike në kryetherës, që janë 77 format të mosbindjes civile dhe nga këto janë ezauruar 2 apo 3 që kemi bërë deri tashmë. Do të vazhdojnë këto, nuk mund të quhet një ndërprerje e tyre pjesëmarrja jonë në parlament për arsye të buxhetit që do të kalonte, për argumentimin dhe kundërshtimin e këtij buxheti dhe dekonspirimin e tij edhe përpara qytetarëve, që është një buxhet oligarkësh dhe për qeverinë dhe jo për qytetarët. Parë në këtë këndvështrim, është në vazhdim të mosbindjes civile, nuk është e papritur ashtu siç thatë juve, është e pritshme. Në çdo ditë mund të kishte një oftim të tillë të vendim të marra nga strukturat e Partisë Demokratike për të vazhduar mosbindjen civile. Është e pritshme madje, ashtu siç u tha herën e kaluar, që mosbindja civile u përqendruan disa pika të gjithë shtirjes të vendit ton. Këtë herë do të jemi të fokusuar në Tiranë, në disa pika kyçe të lëvizjes e qarkullimit të lirë në Tiranë. Prapë do të kemi rrugëve, do të jetë prapë strategjia. Po thuaj e njëjta gjë, po jo e njëjta gjë, për arsye se gjatë zhvillimit të kësaj mosbindje civile dhe kësaj mënyre të protestuarit, do të ketë edhe lëvizje, ndryshime të tjera, mënyre trajtimit të protestës në kohë, si pas edhe vendimarjes të vetë qytetarëve. Dheko, Zoti Baçi, ka patur edhe zhvillime të forta në vend, goditjet nga grupet kriminale, ekzekutime edhe në kryeqytet, rasti një 14-vjeçari që u vran në mënyrë tragjike nga një
moshatar me pikpyetje të mëdha për punën e institucioneve. Kanë qenë këto një shtys, apo është, po themi, një aksion i pavarur politik nga ajo që kishte nisur opozita? Jo, e thash pak më parë, është aksion i opozitës, është në vazhdimësinë e aksionit ton opozitar, në vazhdimësinë e atyre kërkesave që opozita, populli opozitar ka parashtruar për si qëllim kryesor zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe arritjen e një qeverie teknike për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pa tjetër, të gjitha këto ndodhi, këto ngjarje të rënda të sigurisë në vënd, të krimit në vënd, kanë ndikimin e tyre. Kemi parë rasti fundit i vrasjes makabre të adoleshentit. Nuk jam për ta politizuar si çështje absolutisht, dhe Partia Demokratike e ka ngritur zërin si qytetar të këtij vendi dhe një shqetësim madhor që është për gjithë të rinjtë, të reja, të adoleshentët, është ngjarje e rëndë dhe se e tillë reagimi ka qenë mbar qytetar. Ne jemi dëshmitar për këtë, po kështu dhe ngjarje të tjera të rënda, atentate që kryhen në mes të ditës në qytete të ndryshme, në Shkodër, në Tiranë dhe kudo gjithë. Të gjitha këto tregojnë pasigurinë që ka vendi ynë në këto momente dhe opozita ka detyrën, jo vetëm detyrën politike si opozit për të garantuar që qytetarët të shprehen me vot për zgjedhje të lira të ndershme dhe për një rotacion normal të pushtetit, por edhe për t'i paraprirë dhe për të ndërgjegjësuar qytetarët opinionin kombëtar dhe jo vetëm, edhe opinionin ndërkombëtar për mungesën e sigurisë në vend dhe për një autoritarizëm të vendosur nga ky kryeministër ku çdo gjë është në drejtimin e tij. Dhe më lejoni këtë ta lidh edhe me qëndrimin e kryeministrit në takimet gjasme që bën me qytetarët shqiptar në diasporë, takimi fundit që pati në Britaninë e Madhe, në Londër, një takim si gjithë takimet e tjerë të Ramës të organizuar me duke quar njerëz qytetarë që nga Shqipëria, nga Italia, nga Greqia për të mbushur pallatin, sallat e mëdha që prenoton me lekë të shqiptarëve dhe pam pastaj atë sjellje të dhunshme të kryeministrit që shoqërohet nga njerëz të dhunshëm, nga bodyguard, shoqërues problematik ku një grupi qytetarësh, opozitar, të larguar nga Shqipëria, nga politika e Ramës, dhe i shpalosen aty paknaqësitë e tyre në mënyrë shumë paqësore, pam një sjellje të dhunshme, derisa kemi protestues qytetarë që janë shtruar në spital, kanë dalë me barel nga salla e takimeve. Ka patur denoncim për këto element, zoti Baçi, nga antarë të PD-s në diasporë? Në bazë të informacionit që kam, patjetër që vetë qytetarët që kanë qenë pjesë e kësaj proteste dhe këtij reagimi qytetar janë drejtuar organeve gjyqësore në Londër, pse jo për të gjitha shkaktarët e kësaj dhune, por edhe për përgjegjësit pronarë të sallës ku zhvilluan mbledhja, ku sipas informacione të dhëna nga vetë protestuesit aty kanë pat detyrimin e ruajtjes së rendit të sigurisë brenda një salle ku zhvillohet një takim pavarësisht divergjencave që mund të ketë brenda në ata qytetarë që marrin pjesë. Nuk është e thënë që gjithë qytetarët që janë futur aty, meqenëse kanë qenë kontrolluar nga Rama se kanë prerë bilet, duhet të brohorisnin që të gjithë në korë e rroft Edi Rama. Kishte edhe nga ata që ishin kundër vizitës së Edi Ramës aty dhe janë shumë madje, sipas informacioneve që kemi, në sallë kanë qenë me dhjetra dhe me dhjetra, me qindra madje, por guximi dhe kuraju ka qenë e pak individëve për ta shpalosur aty, për arsye se e dinin reagimin do të kishte nga shoqëruesit e Ramës, siç e pam reagimin shumë të dhunshëm, derisa kanë bërë dhunime fizike që janë shtruar në spital disa nga protestuesit. Dërgo, zoti Baçi, po shkojmë drejt një periudhe ku do duhet përcaktohet edhe data e zgjedhjeve. Beson se ka një rëndësi të madhe? PD-ja i bojkotoi konsultat me presidentin, tha që datën e ka zbuluar Taulan Balla, duket se ka një dakordsi për 11 maj
Do të jetë kjo data përfundimtare? Jo, e para punës ne nuk kemi bojkotuar asnjë gjë, por është bërë një deklaratë nga Partia Demokratike duke thënë që është një formalitet, për arsye ne e dim tashmë. Presidenti i Republikës ka dhënë prova të qarta që është një vartës 100% nga kryeministri Rama. Dhe nuk pritet asnjë gjë nga ky president që edhe atë kompetenca që ja jep ligji, që nga data 15 prill deri në 15 maj, një nga këto 4 të diela është kompetencë e tij për të përcaktuar datën e zgjedhjeve dhe nga ajo nuk varet nga ai, për arsye se ne kemi ish kryetarin e grupit parlamentar, ministrin e shtetit aktual zotin Balla, që ka deklaruar publikisht që zgjedhjet do të jenë ose në 4 ose në 11 maj, para se të shpresh presidenti. Çfarë shtyn dhe kush ja jep të garanci ministrit të shtetit me parlamentin, që është i zëdhënës i kryeministrit, që të deklarojë dy nga këto data, pra është një urdhër publik që ja japin presidentit, madje nuk dënjojnë që ja japin as në mënyrë të fshehtë, të pakën të tjaruajnë pak krenarinë presidentit, por ja thon publikisht që një nga këto dy data do përcaktosh. Nisur nga ky këndvështrim, mendoj se në këto dy data do të fokusohet presidenti, se s'mund të dalë jashtë asaj që i thot majoranca. Parja këtyre dy datave dhe vendosja e njërës në këto data, sidomos në kohën që do të vijnë dhe do të ketë një summit në të Bashkimit Evropian në Tiranë, të Komitetit Politik, kryeministri Rama do të përpiqet që zgjedhjet jenë pas saj date, për arsye se do, si që ka gjithmonë zakon, që ta politizoj dhe të fitoj kredo për të thënë